Zbardhen momentet e fundit, vdekja mistershme e shqiptares në Greqi. Kushëriri tregon takimin me 16 vjeçaren, Mathaik, e çova unë tek çfarë nxori autopsia. Detajet të tjera janë zbuluar lidhur me vdekjen e 16 vjeçares shqiptare Maria disa ditë më parë. Familjarët e saj kanë kërkuar autoriteteve që të hetojnë duke ngulur këmbë se vajza e tyre u vra. Ata kanë ngritur disa pyetje duke ngritur dyshime se pse tek skelat, nga supozohet se është rrëzuar Maria, nuk janë marrë gjurmët e gishtave për të zbuluar nëse është ngjitur vetëm apo me dikë tjetër. Një tjetër tregues është fakti që emitura kishte shkuar shpesh për t'u ankuar në polici për disa probleme që ka pasur, duke shtuar dyshimet për një vrasje të mundshme. Megjithatë, natën që ndroi jetë 16 vjeçaria nuk ishte vetëm. Rreth orës 2 të mëngjesit ajo ishte afër shtëpisë së saj me një kushuri, nga telefoni të cilit po shkëmbente mesazhe me dikë. Pas rreth orës 3 të mëngjesit ajo u nda nga kushëriri i saj. Ajo takoi efektivin e policisë, 26 vjeçarin, ndërsa kushëriri u largua për t'u kthyer në shtëpi. Ne ishim tek shtëpia ime dhe ishim ulur, edhe më thotë të shkojmë në sheshin kryesor. Unë e pyeta se çfarë do të bënte ajo atje dhe më tha që do të dilte me një person. Unë e pyeta se cili ishte ai dhe ajo më tha që unë nuk e njihja sepse ishte nga Athina. Pash mesazhet dhe ai i shkruante: "Unë jam këtu, ku je?" Dhe ajo u përgjigj: "Tani po dal dhe po vi." Unë e çova, por nuk e pash cili ishte. Maria më tha që të largohesha dhe ashtu bëra. Ka rufyer kushëriri i saj. Deri më tani autopsia ka konfirmuar se emitura ka rënë nga lartësia, por nuk dihet nëse është hedhur vetë apo ka pasur ndonjë person që e ka ndihmuar. Hetimet nuk kanë përfunduar ende, pasi pritet dhe ekzaminimi mjeko-ligjor që po bëhet edhe në Larisa.